Prokuroria dhe policia janë duke hetuar për veprimtarinë e dyshuar kriminale të 33 vjeçarit Alban Mero, i cili u arrestua një ditë më parë në banesën e tij në fush mëzes, ku u sekuestruar dhe një arsenal armësh, një sasi lëndë narkotike dhe mjete të tjera. Burime nga organi i akuzës kanë bërë me dije se arrestimi ka qenë krejt i rastësishëm, pas dyshimeve të një shtetasi se ai mund të ishte autori i grabitjes në banesën e saj. Ka qesh dashur që në shtëpinë e Meros të ushtrohet kontroll, ku do u zbulua depo me arsenalin e armëve. Policia bëri arrestimin në flagrancë të 33 vjeçarit, i cili nuk pranon të ketë bërë asnjë vepër kriminale. Gjatë deklarimeve të dhëna në polici, Mero ka pohuar se lëndë narkotike, armët luftarake, armët sportive si dhe municionet që janë gjetur dhe sekuestruar nga shërbimet e policisë në banesë janë të tijat. Ai ka mohuar faktin që të ketë kryer vjetin e banesës së shtetasisë e cila e denoncoi, ndërkohë nga kontrolli personal i është gjetur një sasi prej 610.000 lekë të reja, për të cilat thotë se i kishte kursyer prej disa kohësh. Sipas prokurorisë, nga deklarimet e të arrestuarit, ka disa mosprëputhje, gjë e cila krijon dyshime të bazuara se ky shtetas është autori i mundshëm, ndërsa të gjitha armët do të dërgohen në laboratorin kriminalistik për të parë nëse janë përdorur apo jo në ndonjë krim.